Me qënë se këtë muaj të vejë të shërnën edhe një rritët të gjarjeve rrugore për aksidenteve, të paktën në dy muaj të fundit përfshirja në aksidente ka ardhur edhe si pasoj e sjeles e komsorve, ku në dy muaj të fundit që lam pas, rrëth 18-20% e registrimit të gjarjeve të aksidenteve ka ardhur si pasoj e sjeles së gabuar të komsorve në rrugë. Nisun nga kjo, Report Televizion ka zhvilluar një vëzhgim në rrugët kryesore të kryeqytetit, ku është vënë re një mos ndërgjegjësim nga ana e qytetarëve pikërisht për zbatimin e rregullave dhe sinjalistikës rrugore. Ndërshkeljet më flagrante është pikërisht ajo e mos respektimit apo mos ecurit në vijat e bardha, si dhe mos respektimi i semaforit, çka shpesh herë është kthyer në një problem dhe duke sjell edhe regjistrimin e aksidenteve rrugore. Kryesisht këto janë edhe dy nga shkeljet më flagrante që vijnë më së shumti re në rrugët e kryeqytetit, të paktën edhe nga vëzhgimi i kryer nga Report Televizion, ku qytetarët kalojnë rrugën në semafor të kuq apo kalojnë në për pjesë apo fragmente të rrugës të cilat janë të pashoqëruara nga vizat e bardha, ndonse sinjalistika tregon që ato duhet të kalojnë pikërisht në korsitë dedikuara siç janë edhe vizat e bardha. E kuptoj, tërko, po thua, ma vërtetojnë që kemi të njëjtën situatë nga vazhgimi që ke bërë, ku do që qytetarët nuk i respektojnë, se në fakt ka dhe një tjetër anë të medaljes, ku ka automjete që edhe pse shohin që qytetarët janë tek vijat e bardha, asë nuk duan të din, po vijojnë, mund edhe t'i bin, Boris. Aida, shpesh herë ne kemi fajsuar, por edhe nga vëzhgimet që kemi kryer, janë edhe shoferët shkelësit më flagrant të pikërisht të rregullave të dhe sinjalistikës rrugore. Megjithatë, nga vëzhgimi që ne kemi kryer ditën e sotme, ka patur qytetarë të cilët ndonse kanë qenë me semafor të kuq, vijonin rrugën e tyre pavarësisht lëvizjeve të automjeteve, lëvizjeve të shumta të automjeteve dhe gjatë kohës që kalonin rrugën në parregullsi, vijonin dhe flisnin në telefon, çka e rrit më së shumti edhe probabilitetin e regjistrimit të ngjarjeve rrugore. Megjithatë, nga ana tjetër nuk duhet justifikuar as sjellja e shoferve, të cilët pavarësisht se janë në të drejtën e tyre, ato duhet japin përparësi këmbësorëve, kryesisht kur ato kalojnë nëpër vizat e bardha. Çfarë është sankcionuar edhe me masa administrative, ku shpesh herë policia rrugore ka ndërmarr edhe kontrolle të shumta pikërisht për zbatimin e përparësisë nga ana e shoferëve për këmbësorët. Megjithatë, kjo nuk justifikon as pak sjelljen dhe mos zbatimin e sinjalistikës rrugore nga ana e qytetarëve të shumtë. Ndërkohë ka edhe kryqëzime ku hapen të dyja semaforet. Për shembull, kur automjetet do duhet që të vinë dhe të marrin kthesën, nga ana tjetër kemi dhe semaforin që tregon që qytetarët, pra është këmbësori që ka përparësi. Paktën mua për momentin kujtohet rasti tek Libri Universitar, që është pra dhe i populluar, dhe duhet që pra për të futur në UNAS ka një semafor i cili i jep të drejtë edhe qytetarëve, por gjithashtu i jep edhe automjeteve që duhet të kthehen dhe që nuk vazhdojnë drejtë. Edhe kjo besoj është një lloj problematike, nuk e di nëse është çështje studimi apo më pas do duhet zgjidhet me vetgjyrsi, qytetarë që shajnë kokë dhe hecin ose nga ata që friksohen dhe lejnë makinat kalojnë. Aida, pikërisht ky rast është edhe në kryqëzimin ku ne jemi fokusuar tashmë në rrugën e Elbasanit, ku kryqëzimi ofron disa lloje kalimesh. Nga njëra anë është semafori i kuq që jep të drejtë vetëm automjeteve për të kaluar dhe nga ana tjetër është semafori i jeshil që jep të drejtë këmbësorëve për të ecur. Kjo shpeshherë shkakton edhe kakofoni mes shoferëve, por edhe këmbësorëve, të cilët në të drejtën e tyre për të kaluar përplasen edhe me shoferët, të cilët gjithashtu janë në të drejtë për të kaluar. Në këto raste, ashtu siç e parashikon dhe kodi rrugor, përparësi duhet të marrin këmbësorët, të cilët janë në të drejtën e tyre dhe kryesisht në zonat ku ka semafor ka dhe via të bardha, dhe për këtë arsye shpeshherë shoferët bin pre e gjobitjes nga ana efektiveve të policisë, sepse pavarësisht se ato janë në të drejtë dhe semafori i jeshil shënon për to mundësinë për të kaluar, ato duhet japin përparësi qytetarëve, pasi në rrugë përparësia është e qytetarëve, sidomos në rastet ku ka via të bardha dhe sinjalistik që i mundëson dhe i lejon atyre kalimin. E kuptoj, ndërkohë vetë qytetarët çfarë kanë thënë për sa i përket kësaj situate, ose një impakt të paktën për të kuptuar sjelljen e tyre si justifikimin.
Të paktën shkelësit më të rregull, apo ato që nuk respektojnë sinjalistikën rrugore, e kanë edhe të vështirë të japin një reagim për kamerat, ku shpesh herë e shmangin reagimin për to, pasi e ndjen veten në faj. Faktikisht, edhe arsyeja e vëzhgimit ton nuk ka si qëllim për të nxjerrë në pas sjelljen e tyre të gabuar, por ka si qëllim sensibilizimin qytetar pikërisht për të ulur rastet e ngjarjeve rrugore ku shpesh herë këmbësorët bën shkak i tyre. Unë do doja të theksoja edhe një herë atë çfarë e nisëm në këtë raportim, ku tyr muajt e fundit ku ka patur dhe një rritje të ngjarjeve rrugore, këmbësorët kanë qenë një faktor i rëndësishëm në regjistrimin e tyre. Rreth 18% deri në 20% e aksidenteve rrugore të regjistruara fajtor kanë patur këmbësorët, ku shpesh herë kanë përfunduar edhe të plagosur, po pse jo edhe viktima, çfarë na trishton. Kjo është arsyeja edhe e zhvillimit të këtij vëzhgimi për të marë si shenjë sensibilizimi qytetarët pikërisht për të respektuar shenjat e sinjalistikës rrugore, pasi duhet thënë se ato janë tepër të arta pikërisht për qarkullimin e këmbësorëve në rrugë, ku edhe lëvizja e automjeteve është thuajse shumë e shtuar. Dhe tjetra, Mërin, ka masa për qytetarët, për këmbësorët, dhe kjo ka qenë çështje diskutimi, duhet, s'duhet, nëse duhet, në çfarë mase duhet, dhe tjetra, lidhet në fakt edhe me autostradat, se me që jemi këtu, dhe me që se ndjek pra policin, di ndo një rast të tipit që kemi parë në autostrad personat të cilët rezikojnë automjete, pra rezikojnë jetën e tyre në ratë parë, por edhe shofersh dhe shkojnë burgën, fundit ose nëse me një jetë dhe shkojnë burgë dhe mbaron aty gjithë shka, po ideja është që si do të veprohet dhe si mund të rregullohet kjo afat gjatë dhe mos vetëm në kuadrin e denoncimeve para, duke i gjobitur ata që kalojnë rrugën në këtë lloj mënyre, po duke i denoncuar ata që hidhen nga autostrada se nuk ka ndoshta një mbikalim, po dhe nëse ka për ton apo ashtu ja thot truri për momentin, çfarë po bëhet në këtë aspekt? Sa i takon masës sankcionuese e cila gjobit këmbësorët është e parashikuar dhe në kodin rrugor, ku ajo fillon prej 500 lekëve të reja deri në 2000 lekë për të gjithë këmbësorët të cilët të thyen rregullat e qarkullimit rrugor e kryesisht mosbatimin e semaforit të kuq. Sa i takon pjesës tjetër për këmbësorët të cilët nuk zbatojnë sinjalistikën apo korsit në autostradë apo në zonat të tjera, edhe për këto është sankcionuar masa administrative. Kryesisht autostrada Tiranë-Durrës shpeshherë ka shkaktuar, po edhe autostradat e tjera kanë shkaktuar aksidente ku këmbësorët edhe nga pakujdesia e tyre për të mos kaluar në mbikalimet e dedikuara kanë kaluar përmes rrugës duke shkaktuar kështu edhe aksidente rrugore. Në këto raste gjithmonë faji është i këmbësorëve, për sa kohë edhe rruga është e pajisur me mbikalime. Megjithatë ka edhe rrugë të cilat mungon infrastruktura e ku mungon mbikalimi, por këto është një çështje më problematike për cilën policia rrugore ende nuk ka një zgjidhje, sa i takon në mënyrën se si duhet të bëhet devijimi apo mënyrën se si duhet të kalohet këmbësorët të rrugën. Megjithatë, në vendet ku ka këmbësorët duhet të tregojnë të kujdesshëm dhe kryesisht duhet të përdorin mbikalime për shkak edhe sepse shpejtësia me cilën lëvizin automjete në këto akse është më e lartë se ajo e lejuara në qendrat e banuara, ku kryesisht është edhe më menaxhueshme drejtimi i automjetit, pasi edhe shpejtësia e maksimale për të drejtuar një automjet është 30 km në orë. Megjithatë duhet pritur dhe duhet parë nëse do të ketë edhe një zgjidhje, sa i takon pasi ky është një problem shqetësues kryesisht në akset apo në autostrada ku këmbësorët e kanë të pamundur kalimin e rrugës për shkak të infrastrukturës apo mbikalimeve që mundson kalimin nga një anë në anën tjetër të rrugës. Presim për të marrë dhe shifrat, Mërin, nëse ka ose jo qytetarë brenda një viti të cilët janë çuditur për këto veprime, se në fakt duket sikur zbatohet ose pak zbatohet. Pra për të marrë masat e këmbësorët të cilët e kanë shumë thjesht dhe nëse s'merr masa, unë pak të personalisht mendoj se bëhet diçka çështje sjellje normale. Të falenderoj Mërin, të uroj një ditë të mbarë.